Lidhën në që dhe. Hajde. Hajde. Tash po shujnë drita pi larg, po shpesa në vend ngjarje se shini vetë krejt. Le ta nalë, ku ta afrohet, ku e di oficiri që është ma pastër që aty le ta nalë. S'është oficiri. Ne, le ta nalë. Që? A ka mundësi me konstatu edhe këtu një ekspert se çfarë makine është që kjo? E aty në djemve që po thejmë qa. Gjendjen edhe minutën e 7, sekunda 32 në një incizimit. Kërkon që të caktohet një ekspert, Po. mirë që të caktoj. Çka më të më caktuar? A, Markën e po, veturës apo a shifën targa që është targat e A shifën targat e Shqipërisë? veturës? Shikimin e video incizimeve. Po Me sa kuptoj janë në dhomën ku bëhen përgatitjet për video incizime. Gjykata konsultancion plotësohet kushtet për mbajtjen dhe vazhdimin e kësaj seance nga vendim shqyrtimi që sot në bazë Lidhën në të që dhe. Ku ta afrohet, hajde. Hajde. Tash po shujnë drita pi larg, po shpesa në vend ngjarje se shini vetë krejt. Le ta nalë, ku ta afrohet, ku e di oficiri që është ma pastër që aty le ta nalë. S'është oficiri. Ne, le ta nalë. Që? A ka mundësi me konstatu edhe këtu një ekspert se çfarë makine është që kjo? E aty në djemve që po thejmë qa. Gjendjen edhe minutën e 7, sekunda 32 në një incizimit. Kërkon që të caktohet një ekspert, Po. mirë që të caktoj. Çka më të më caktuar? Markën e Po, veturës apo a shifën targa që është targat e A shifën targat e Shqipërisë? veturës? Gjykata konsultancion plotësohet kushtet për mbajtjen dhe vazhdimin e kësaj seance nga vendim shqyrtimi që sot do të bëhet në shikimin e video incizimeve. Por na? Me sa kuptoj janë në dhomën ku bëhen përgatitjet për video incizime. Do film janë zyrtar policia, edhe jetuni është. Jetuni. Video incizimet do.